Pagën e ka marrë, por Flet Mariana Kondi për herë të parë pas debatit Einxhel-Donald. Konflikti i ashpër midis Einxhel dhe Donald ka përfshirë dhe persona të tjerë në diskutime. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Einxhel ka qenë ajo e cila akuzoi vëllezrit veshaj që nuk kanë paguar atë gjatë kohës që ato kanë qenë duke bashkëpunuar me njëri tjetrin. Nga ana tjetër, ajo përmendi edhe emrin e aktores së mirënjohur Mariana Kondit, duke i bërë thirrje të gjithëve të pyesnin atë për pagesën që sipas saj nuk e ka marrë akoma. Mariana është shprehur për një të vërtetë. Kjo është një gjë e bukur. Tani, kjo do të thuhet në një moment po aq të bukur. Ky është momenti i bukur, sapo e tha që natyra është e bukur dhe dielli është i mirë. Mund të thuash diçka? E di, por kjo do të thuhet në një moment akoma më të bukur, ka thënë gazetaria. Tani ishte e lartë pagesa që nuk more apo jo? Jo, ka thënë Mariana në një intervistë. Unë pagesën e kam marrë, por e vërteta do të thuhet më vonë, pasi loja e Big Brother VIP të ketë mbaruar.